Allah tan darsham peyamberi sallallahu alaihi sallam çliron çabën çndron peyamberi sallallahu alaihi sallam 19 ditë në çabë e pastaj kthen rrugën për të ardhur në Medinë. Rrugës i vjen lajmi peyamberi sallallahu alaihi sallam se fisi Hawazin që ishin aleat me Kurejshët kanë pregatitur shtri të madhe, kanë marrë me vete, i shoqërojnë gratë e tyre, fëmijët e tyre, pasuria e tyre, e kanë marrë me vete, që të ballafaqohen me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Komandën e udhëheqë Malik ibn Auf, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, drejtohet drejt Thaqifit dhe Hawazin, drejtohet drejt Hawazinit, drejtohet drejt Hunainit. Sa ushtar morën pjesë me pejgamberin Allahut, 12,000 ushtar. Asnjë betejë nuk ka pas numër më të madh se sa në këtë betejë 10,000 që e shoqëruan pejgamberin Allahun në çrrimin e Qabës dhe 2,000 nga ato që e pranuan Islamin, mesin e të cilëve ishte Ebu Sufjani. Ishte edhe mesin e të cilëve ishte Ebu Sufjani. Megjithatë, Allahu Azza wa Jalla i sprovoi shokët e pejgamberit Allahut, nga se shokët e pejgamberit Allahut thonin, kemi qenë pak, kemi nga dhënje, sot jemi 12,000, elhamdulillah, jemi shumë. Allahu Azza wa Jall i tregoj praktikisht muslimanëve se ju nuk nga dhënjeni me numër, ju nga dhënjeni me devotshmëri. Para ta i hinin qef numri tjerë. Allahu tha në Kurani Kerim, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathir. Allahu ju ka ndihmuar në shumë betejë. O yaume Hunay, dhe kujtone në veçanti ditën e Hunaynit. Idh a'jabatkum kathratukum, falam tughni ankum min Allahi shay'a. Ju pëlqejti numri juaj, a ju sjelli dobi? Do ke shku në Hunayn. Ran prit të Malik ibn Aunit, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ran prit. Kur ran prit, 12,000 vet hikën nga pejgamberi Allahut, nuk ngelen me pejgamberin e Allahut vetëm 80 apo 100 vet. Këto janë transmetimet më të vërtetë. Disa thonë kanë me vetëm 10 vet. E pejgamberi Allahut këtë rast os provuran 12,000 vet. 12,000 vet. Hikën Abbasi, aqa e pejgamberit Allahut e tërheqte mushkën e pejgamberit Allahut, i cili ishte pejgamberi Allahut në mushkën e bardh hipur. Pejgamberi Allahut të përëndit i tregoj shokëve të ti trimërinë e ti. Abasi dhe Ebu Sufjani së në nalshin devën mushkën e pejgamberit Allahut, pejgamberi Allahut i u përdvërsu larmikur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për ata Abasi e kishte lanin e lartë dhe tha, ja Abas, thiri shokët e mi. Pejgamberi Allahut luftonte dhe thonte, ana nabiun la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, une jam pejgamber jo rren, une jam nipi Abdul Muttalibit. Dhe luftonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I tha Abasit, thërri ata që me kanë dhënë besën në hijen e pemës për vdekje. Dhe Abasi bërtet dhe thot, ja ashabu Samura, o ju që ja dhët besën në njërë e pëjmë. Bërtet Abasi diher, tha ndalën shokët e pejgamberit Allah, tha si kur lopa e cila shiqon viqin e vetë, këthejnë të prapë. Pasaj pejgamberit Allah tha thërë e nësarët, i thërët Abasi e nësarët. Pasaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thërë Khazrejin pisin e Beni Harith, dhe të gjithë këthejnë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ga djenë muslimanët, dhe Allahu Azza wa Jalla këtë rast e pëtëk Kurani Kerim, dhe ku muslimanët në këtë betej fituan pazurit të madhe, robëruan shumë njerës dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam morën me vete pasurit të madhe. Sa ka qenë pasuria e tyre?
tregohet se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë fituar në Ghazwat Hunain më shumë se 6000 deve. Më shumë se 6000 deve. Më shumë se 14000 dhën. Dukat, pasuri, pejgamberi Allahut e grumbullon. Pasurinë e Hawazinit. Për çka se ishin tregtarët më të mëdhej të arabëve, të cilin kishin aleancë me Kurejshit dhe ato e mbizotëronin tregët që cilët funksiononin në Taif, mes Taifit dhe Mekkas dhe Mek. Pasuri e madhe. Me gjitha ta pejgamberi Allahut prit, do shtë ato kthehen, e pranojnë islamin, e ndodhin në sprovë në lungë gjithashtu, pejgamberit Allahut duke shku në këtë betejë të Hunainit. Na transmetohet nga Harith ibn Malik i cili thot, ishmi të ri në islam, në Ramazan u qliru Mek, në 5 Sheval nisët për Hunain, 10 Sheval arrin pejgamberi Allahut. Ndërsa, Mekka u pat shleru me 17 Ramazan, pra 17 dërin 5 sa, afërsisht 20 e diçka dit, apo më pak, apo më shumë, pa të, sa pa të njën islam disa të rinë. Tha duke shku në Hunain, tha e pam një pem të gjelë bërë të madhe, edhe kishin mushrikët një pem të gjelë bërë të madhe, që çdo vjetë, o grumbullonin për rrëth asaj pem, i varshin shpatat, thërshin kurban në ta, dhe pretendonin se nga kjo pem e fitojnë bereqetin apo nga dhënimin e luftra. Tha duke shku andej, i thamë pejgamberit Allahut, ja Rasulallah, na përcakto dhe neve një pem, si që kanë mushrikat një pem, na i banë dhe neve, një pem të shenjt, që grumbullomi një në vit, dhimi ma, varmi shpatat, thermi kurban, i veprojmë ato që cilët i kanë vepru gjajljet. Tha pejgamberit Allahut, Allahu Akbar, keni thonën, apo keni kërku atë që e kanë kërku ben Israilët nga Musaj, i gjallë lena, ilahen kema lehum alihe, në ban neve një zotë si kur kanë ata zota. Me gjitha ta për Ameri Allahut, i arsjetoj për shkak pa dijes e tyre nga se ishin të ri në islam. Me gjitha ta për Ameri sallallahu alaihi sallam, e usë pra u dhe në këtë aspekt prej shokëve të ti, e pas taj u drejtu për në taj. Me Ameri Allahut ku beni thakif, gjithashtu, patën shpallën luft për nga merit sallallahu alaihi sallam. Izolon për nga merit Allahut disa dit, ende pasuria e Hunainit pa unda. Atërë për nga merit sallallahu alaihi sallam, e lën Taifin dhe kthehet, edhe fillon të ndon pasurin e grumbulluar nga luft e Hunainit. Dhe për nga merit sallallahu alaihi sallam, fillimisht i jep pasuri atinve që janë të ri në islam, për që a vërcu dinin atyre. Ebu Sufjani që jajep 100 deve. Safuan ibn Omeje, 100 deve. Ojejnë ibn His, 100 deve. Akra ibn Habis, 100 deve. Jep pe jo meri Allahut pa dhim, deri sa thojnë kejt arabët mledhen, te pe jo meri Allahut be mu, deri sa thojnë eqë një shkonit të Muhammedi se po ip ke pasuri që s'po ju frikë ke fukar allëkit. Si frikët për jameri Allah. Filoj për jameri Allah t'i ape me kazve që pa dhe nkalu në islam, disa dit më parë, e kure ponë nësarët se Muhammedi, sallallahu aleyhi wasallem, po jep pasuri me kazve, e ke qkoptuan dhe filuan në nefsin e tire të njën, se Muhammedi, sallallahu aleyhi wasallem, po lakmon ka fisi vet, ka me kasit, para ta Sa'd ibn Ubad, hinë të pejgamberi Allah dhe thot, ja Rasulallah, ensarët kanë një diçka të keqe në shpirtin e tyre, çka? Tha për çka këse, ke fillu pasurin me ndonë mesin e me kasve, dhe po thojnë ensarët, pse neve s'po na jep vetëm atyrnë, atërë pejgamberi Allah, tha ja Sa'd, adin, tha jo vallah, tha une nuk dishoj, tha mirë po, dha une për e përceli atë që e ndije në nësarët, ta të bëjë nësarët. I të bëjë Sa'd ibn Ubadë e nësarët. I të bënë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mon një fjalim dhe i drejtohet dhe thot.
يا أنصار أندي متار أنوكيو كم جيت تهومبر الله يول زايممو أنوكي شيت وارفر الله يو بسو رايممو أنوكي شيت اندار أنوكيو غرمبو لاي ذيو باشكوي الله ممو أنصار الثان كيوم مرسي تاكون الله ذا تدرغوا لتدي تفوني أنصار أنوكي شكشنو Tha ndoshta keni të drejt të thoni, edhe nëse o thoni ju besohat, mund të thoni, të më kritikoni dhe të thoni, ke arpe një vendit të kanë përgënjështru, ne të besua. Ata të përgënjështrua, ne të besua. Ata të tradhtuan, ne të ndimuam. Ata të dëbuan, ne të strehuam. Ata të varfëruam, Ne të banëm vend banim dhe strehim të këne Ta keni të drejt të thonim Ta në laut i takon mirësi Dhe të dërguarit të laut Ta jam asha në nësar Apo e nini vetën keq Se i kam dhonë pasuri atinve me afërcu imonin Ta apo e nini vetën keq Që i kam lonë ata Ta forcojnë imonin Me pasurin e kësaj dhunjoje Ndërsa ju të pasuroni Të krenoni Të nderoni Me pejgamberin të uaj Ta jam asharënsar Tha pasha Allah Mos më paskoni gjëreti Kisha pos qef të jem nga nësarët Nësarët filluan të i bos qeshe fityrë Ta jam asharënsar A nuk jeni razi të knoqur që të qërë të shkojnë me dele dhe deve, e të këthemi vendlinje të uaj, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të këthemi vendlinje të uaj, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atër e nësarët, janisën me qajtë të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pashallahun, nuk e njekin një lugin e nësarët, vetëm do të qjem në atë lugin, Nuk e njekin një rrugën sarët, vetëm do të qem me to, tha Allahu më rhamil e nësar, o Zot më shiroj e nësarët, dhe më shiroj gjem të nësarëve, dhe më shiroj gjem të gjemve të nësarëve, tha qajtën e nësarët, derisa i për lotën mjekrat e tyre. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i qetësoj e nësarët, a do të thotë se i qetësoj e nësarët, i qetësoj të gjithë dhe munafikat, nuk mundi të qetësoj ata. Për jamëri Allahot ishte duke nda, erdhull huvejsira, khawarijji par, që erë të për jamëri Allahot, po e shumë për jamëri Allahot duke nda, po i thot, ja Muhammed, i adil, fe inne kellem të adil, o Muhammed, ban drejtësi, se si e të bo drejtësi, ndaje me drejtësi, se si e të bo drejtësi, tha për jamëri sallallahu alaihi sallam, khiptu e khasirtu inlem e adil, Kam humbë dhe jam pashtru nëse nuk baj drejtësi, po filan tha nëse nuk baj drejtësi, kush do të bëjë drejtësi? Allahu e më shiroft Musajnë, i cili o sprovu ma shumë se unë mirë po bani sabër. Muhammedit sallallahu alaihi sallam, i thohet ban drejtësi? Omer ibn Khattabi thot ja Rasulallah, ma lejo që tja këpus kokën këti munafikot, thot ja, ja Omer lejë. Nga se prej këti qifti ka me dal njerës që cilët ju keni me ignoru, keni me nënvlerësu leximin tuaj të Kur'anit krasim me Kur'anin e tyre, keni me nënçmu namazin tuaj pra namazit të tyre, keni me bo, keni ketë dhe ketë. Mirë po tha dalin prej dinit Allah si delë që gjeta prej shtysës. Pejgamberi Allah, akuzohat se nuk ban drejtësi, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zgjedhur i Allahut sprovohet nga dhulhuwejsira nga khawariqet të cilët e kritikojnë pejgamberin e Allahut duke i thonë ban drejtësi se si duke bëu drejtësi pejgamberi Allahut nuk ban drejtësi kush do të bëjë drejtësi nëse s'ban Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pra Allahu të ndershëm kish Muhammedi sallallahu alaihi wasallam më i sprovuar i që hecin rruzullin toksor e nëse dikush sprovohet me një aspekt prej aspektëve ne ta kujton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam më i dashuri, më i zgjedhuri, më i larti, megjithatë
ми справували Аллаху і справан ата чий дон.